radhë trafikimi? Çfarë skemash? Për skemën e naftës dhe të bletarisë. Bletarisë. Për këto dyja po aplikoj sot. Dokumentacioni që të kërkohet është i kopsitur ndër vite apo këtë radhë? Është i kopsitur ndër vite plus shtesave që janë bërë nga institucioni përkatës. Ka ndryshime sipas teje këtë vit skema, është më e thjeshtë? Si është? Shiko, skema e thjeshtë, po një çik burokraci kanë fut këtë radhë. Jo, pleu, po harta, që po më duhet mua harta, mua më duhen dokumentacioni që kam ligjor, pasqyrohen të gjitha letrat dhe mbaron filmi. Më duket e tepërt një çikës ajo punë e hartës dhe problemi i lidhjes së letrës me ato të biznesit të plerave. Kjo është për naftë, bujqësisë. Po. Është hera e parë? Apo jo, nuk është hera e parë. Kam apliku dhe vitet e tjera. Dhe kemi marrë. Po. Po këtë vit ka ndryshuar procedura e dokumentave, të duket më i thjeshtë aplikimi? Po, janë disa, u kërku ka disa dokumente të tjera, u dashkan skica të hartë, të hartës nga njësitë administrative, edhe Dhe ato faturat e plerave, këta, ne ato pleu kemi hedhë, po ne nuk e dim që t'i mishëm atyre, nuk e dishëm këtë gjë. Tani, këto prapë i kërkojnë. Arrite t'i sigurosh? Jo, nuk e arrite t'i siguroj këto, se nuk e dim ne këto. Këto gjëra. Sot erdhe për të pyetur? Se aplikon, po do t'i siguroj që kur marr telefon këta, t'i kem gati. Ato. Masa t'i marrë aplikimet e gjithë njerëzve. Pse nuk ke aplikuar për skemat e tjera, vetëm për naftë? Skemi, se në vendi jonë këtej në mal nuk kemi as serë, as një as lopët një lopë kemi, s'kemi më shumë. Këto gjëra kemi. Tokë me ullishte, me foragjere, me gjëra këtu. Këto gjëra kemi. Je interesuar për cilën nga ato? U interesova për ato që kam, grurin, ullishten dhe vreshtin. Këto kam unë në tokën time. Jam i kënaqur me këtë punë që bëra. Vajtëm, s'na vonuan, mbaruam punë, ikëm. Aplikove sot? Po, aplikova. Dokumentacioni ishte i gjithi apo dështoi diçka? Asnjë gjë nuk dështoi, vetëm kërkojnë jo, sa gjëra. Jo, nuk dështoi asnjë gjë. Asnjë, mirë si e. Asnjë gjë nuk dështoi. Për bujqësinë pra kemi marrë ndihma për bujqësinë, për naftën që e kemi marrë çdo vit dhe marrë dhe sot. Vajta për ta aplikuar, do ju aplikoj tani. E di të gjithë dokumentacionin që duhet? Po, i mora, erdha një herë, ju informova, pastaj vajta e mora dhe erdha. Ke marrë herë tjetër për naftën? Po, kam marrë. Shumë faleminderit. Erdhë. Kjo është, kjo është.